Në qofë se do njerë ka momente, për shumë që këthejmë si kur të përsërit e i përsërit në 10, do të bëje gjithë këtë rrugë, do të filloj përsërit rrugën e emigrimit. Do njerë e kam të vështirë të temë që do të arritë bëja përsërit këtë. Pse se shikoj, në kam bajtur gjallë vetëm ajo dëshira e të pa njohës, në me të gjitha shumë e fort, ishi majtë izoluar sa e o thjesht dëshira për tipë me një valigje këshu, që unë pas ta i futa dhe një derë dhe një dritare, ishte thjesht një qefë, fillimisht ikja në Itali ishte si një pasion i artistave për të njërë kulturën e mëuar, originare të Caravaggios, të Tintoretos, të Giotos, e pas ta i artistëve me radhë. Po që është i vështirë inserimi, se njeri u sjeton do të me pikturën, do me të duhet të ashesi, duhet të gjejë tregun të avlosh, duhet të arritë të vlerësohet në për shumë të tjerë që ka njerë, shumë të zotë sot në botë që meren me këtë zanat, dhe që kanë lindur atje, që kanë dimuar, do me të në kritika janë, unë isha një huaj dhe shpesheri i parë dhe me në një, që një prejardin a një vënd të jo shumë, të jo të gjithë e kishin qefë. Me gjitha të arrita me punën time dhe jam gjithë të ndosht të rrugën, është dhe në qikë fati që të dimon kur ke pasioni dhe buzëqeshin. Dhe isha shumë i karikuar për të prodhuar. Unë gjithmonë kam pikturuar. Fakti që vajta në Itali ishte një ekspozitime që apa në rrimin me karikaturën shqiptare. Gjithë karikaturat e mija dhe botuat e Ostenit. Një fotograf i rriminit donde të bënde një katalog me Shqiprinë dhe në disa qytetet e Shqipërisë ndaloj dhe në Vlorë. Në Vlorë, në studion time, e soli një miku im dhe pa disa karikatura në përmurë të boturat e Ostenit, ato që në mbeteshin e... Edhe a i këshu organizua, dhe me thëmë, ekspozite karikaturë shqiptare në qytetin e Rimë, në 92-shin duke. Këto mund t'i gjeni dhe në website-in time datat përcaktuara. U pëlqyën dhe unë kisha një si punto pikë referimenti, kur i thonë në Itali, me këtë një esha në një vënd, në një qytet që mund t'kisha ikun Venecia, mund t'ka... Kërë ikën, njeri mund të shkoj kërë do varet ku bje përste. Edhe këshu filova gradualisht me punimet e para, në vaj, sidomos, me galeri jo shumë të njohura, me klient që blini pikturat e mija, pas taj u lidha me galerin Forni, që ishte arritja ime ma artistike, po të mos isha lidha me galerin Forni, më rezik, o do kësha ikë në Italia, o do kësha arë në Shqipëri, o do kësha ikë në shtetë tjetër, se Forni me dha strukturën time, atë që më bridhja në gjirë fruktoroj, a ime më bërthe vajtë, rik të varu, edhe i tha se sekretar dha një goshë për sundajnë atë, me disë gjithë goshë dhe tira dhe gjithë bota, u gjithë një goshë për mu. Kjo ishte kënajsi. Cili është ai mekanizëm që e nxjerr një artist të talentuar nga masa dhe e bën të evidentohet, dhe ndoshta ky mekanizëm duhet funksionoj më mirë në Shqipëri, përveç kritikës edhe ndoshta edhe menaxhimi i artit? Qartë, kritika për mua është, nuk janë ministrit e kulturës që e bëjnë artistin, janë galerit e artit që e bëjnë artistin, janë galerit e artit që kanë vizën, do me të atë vizën imaginare për të qarkulluar artistin në për Evropë. Shqipëria, për shumë të pak të në galerive, këto që kanë filluar të shtohen, po dhe që mundohen të punojnë seriosisht, pak të në kultura e shtetit shqiptar mund të kërkohet që këto institucionet të arin të fute në gjiron në bot, të arin të prezentojnë artistet e tyre. Artistit po i doli piktura jashtë s'ka nevoj të shkoj vetë, dhe me thënë t'jepet viz pikturës shqiptare të njoj galerit e botës. Dhe posu konfrontua, nuk do të mbetet gjithmonë e pa njohës, sepse piktura është si një gjë që në qofë se ti do t'a bësh në shpi dhe do t'a mbash gjithmonë në shpi, njerëzit që jetojnë jashtë nuk do t'a shikojnë kur. Në qofë se ti këtë piktur do t'a arisht t'u atregosh njerëzve, aty dhe do t'a vlerësosh shpirtërisht, do me thënë do t'a shikojnë publiku, po dhe do t'a shesësh, dhe do kryosh pasurit e artisti për të riprodhuar veprën e ti, për të pikturuar përsëri. Projektet e ti të afërta si gjithmonë nuk lën pasdore as njërën për gjinive të ti të dashura, as karikaturën dhe as pikturën, ndërkohë që duke ndjerë për gdhelin e publiku ndaj krimeve të ti, premton se nuk do të mungojnë rikthimet e ti në Shqipëri. Projektet në muajnë prilë më i shpeti është një ftesë që më kanë bërë në Itali, në qytetin e Termolit, në një kështijet me Sjetaj, do të inaugurojt një manifestim i dyti këti viti, dy spondet, dy anët e brigjeve të Adriatikut me këtë temë, dhe do të marim pjesë piktor kroat, serb, që janë në gjithë anët që lagën Adriatikut, italian të jugut, edhe me ftuan dhe mua më dërguan një e-mail, duan dy punime.
Kjo është, domethënë që mbas ekspozitës tuaj duhet të çoj dy punime atje për të marrë pjesë në këtë manifestim, për të njohur nëpërmjet pikturës një dhe mentaliteti ndoshta i një kombi. Pastaj filloi me radhën konkurset e karikaturës që zhvillohen gati çdo muaj nëpër botë dhe unë dërgoj në një jam shkëputur këtë periudhë në Tiranë sepse kam ekspozitën, po gati çdo moment unë gjej ndonjë fabul për ta dërguar në një bile edhe në Shqipëri, po shikoj se ka diçka për të karikaturizuar edhe e gjeta një detaj që mund ta bëj ndonjë ditë për gazetë. Dikur ne kishim edhe frazën e famshme përpara, domethënë esenca e komunizmit ka qenë përpara, gjithmonë përpara. Tani atë fjalën të bësh një njeri si flamur edhe në vend ta bësh për pik pik përpara, domethënë të lozhesh me përpara njeriu sot përparën e ka edhe të fitoj lekun, të pasurohet, të duke lënë disa vlera të tjera mia. Këtë e ndjej edhe ju falenderoj dhe juve, po e ndjej edhe te njerëzit e tjerë që më i ledhatojnë punët e mia duke i parë shumë ëmbël dhe kjo e nuk është një raport i ftohtë i shqiptarit me pikturën dhe karikaturën time, është shumë i dhe kjo të bën që të krijosh, që të sjellësh përsëri aftësitë e tua, që të jetosh me publikun tënd. Kjo, unë do të vi përsëri me veprat të tjera, do të kemi mundësinë të flasim përsëri për ekspozitat të tjera. Agim Sulaj, që prej tetorit të vitit të kaluar ekspozon punimet e tij në një prej galerive më prestigjioze të artit tradicional, e pikërisht në galerinë Stefano Forni në sallën Piazza Cavour në Bologna në vendin përtej Adriatikut. Një pemë e bukur, e fort, krenare, me dek të zbukuruara si një plagosje. Tema e para pëlqyer e Sulajt është ajo e humbjes së kontakteve me tokën, me origjinat dhe me identitetin. Është një sinjal i fort për artistët të cilët jetojnë dhe punojnë larg vendit të tyre të lindjes. Një plagosje, një nostalgji, një zgjedhje e cila tregon thellësitë e këtij piktori. Pikërisht mbi këtë pemë me këto dek të shpërhapura, Agim Sulaj pikturon fjalët e tij dhe hedh përvojën e tij shqiptare. Ndërkohë që një objekt i vendosur në mbyllje të ekspozitës së tij, e pikërisht lapsi i karikaturistit i fituar në një nga kompeticionet ndërkombëtare të karikaturës në Portugali, simbolizon dhe profetizon të ardhmen e krimtarisë së këtij piktori.